komunikimi politik normal, edhe kur qëndrimet janë krejt kundërta, mos përbëj lajm Shqipëri, kur të vi ajo ditë, mund të themi që kemi hedhur një hap të standardit perëndimor. Gjithçka jo e zakonshme përbën lajm. Jo e zakonshëm ishte edhe takimi mes kryetarit opozitës Lulzim Basha dhe ish kryeministrit Pandeli Majko para mesditës në hotel Rogner, të ekspozuar para qytetarëve dhe medias. Pandeli Majko, një figurë me reputacion të majtën shqiptare, flitet si kandidati mundshëm për president në vitin 2017. Mësohet se kafja është thirrur nga socialisti Pandeli Majko, por a mund të ishte ky takim një kërkesë për mbështetje dhe tentativë për të marrë konsensusin opozitës për garën presidenciale? Askush nuk e konfirmon këtë, por kjo mbetet për të parë nga zhvillimet e ardhshme. Zyrtarisht pas kafes, e cila zgjati për rreth 30 minuta, u tha se arsye takimit ishte Asamblea Parlamentare e NATO-s që nis më 27 maj në Shqipëri. Pranova me kënaqësi ftesën e zotit Majko për diskutuar për një ngjarje të rëndësishme për Shqipërinë, siç është Asambleja Parlamentare e NATO-s në Tiranë pas 2 javësh, natyrisht edhe çështje të ndryshme të aktualitetit politik. Respektoj zotin Majko për kontributin e tij ndër vite. Po më kaftuar, do të shikoj nëse do të kemi mundësinë për rakordim të agendave, sepse kam dhe një agendë politike me Partinë Popullore Europiane të njëjtat data. Asambleja e NATO-s. Aktiviteti më. Basha është i ftuar në këtë asamble, por ftesën, ndryshe nga herët e tjera me post, e ka marrë direkt nga organizatori kryesor i konferencës treditore, kryetari i delegacionit shqiptar në Asamblen Parlamentare të NATO-s, Pandeli Majko. Biseda me spalve, ashtu siç edhe u pranua vet nga dy protagonistët, ka të kaluar Asamblen e NATO-s, duke prekur edhe aktualitetin politik. Kjo kafe jo e zakont, në formë dhe përmbajtje. Iniciator kishte Pandeli Majkon, por kavalieru shfaq kryetari opozitës Lulzim Basha, i cili pagoi faturën.